Na kemi dalë çmimet e njëjta, më bre. Una, Shu blu. Unë ftova, jo, kupe. Përshëndetje, shqipe, mirë se erdhë me një video të re. Unë jam Sigi, sot jena rikëthy me një video të re në Rain.gg. Është një faqe shumë e mirë që ua sugjeroj krejtve njerëz me përvu këtë faqe. Edhe keni linkun e parë tem në description, fitoni 1% shumë të mirë këtë zbritje në Rain.gg, edhe keni edhe disa free case duke përdorur kodin tem, promo kodin tem, linkun e parë në description, Sigi. Kështu që përdorni kodin tem edhe fitoni sena shumë të forta. Atëherë, në videon e kaluar kemi marrë një AK 47 kuqe bloody, u thonë looks në këtë video, do i bojme battle case, okay? Kështu që mos harroni like, comment, subscribe, për mos më hump asnjë video. Keni këtu edhe shumë sene tjera që duni, do më thonë, nëse hini, që po shkoni një free skin, demo spin, po këtu doni, do më thonë, doni me hije për çdo ditë mundi me më hap këta case-a, po doni më fut në Discord në serverin atë me. Ta qes këtë sene këtu. Brasil, Brasil. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, po, le, ko, s'ko. S'ko bur, veç Ronaldo. Ronaldo, edhe GG, s'ka fjallë. Shkojmë tek battles. Kemi battle 6 euro që është. Qa kjo 15 euro? Ajtë futë 15 euro. 15 euro battle case që në 4 runda. Po. Unë e pi Fanta. Qyre marre qa fitoj Haveri? 44 euro. S'ka shans me na ra neve kësen. Qyre edhe një euro, bro, edhe një euro aty. Nuk është normal, bro, a? Shkoj. Shumë pare më bënë që. 24 euro. 5 euro, 24 euro. Qa ka ndodhë shto me jetë? Qy e fitoj Havere? Sa fare? Ta këqyrim? Zbesoj që kam i ra një skin i fort, ha? I do. 15 euro. 9 euro, e, tash. Nuk është e fort. Veç mu së më ka ra, bro. Shumë me hile, ha? Kështu i kam bo 11 euro, ha? Kështu ma i fitoj ke? Ah, kemi fitu na, njerëz. Nuk e di se qysh u kanë kjo runda, se këta kanë pas shumë pare, na kemi pas. Ah, na kemi pas mas pak të pare. 34 e fitova. Ka na kanë crazy mode, nuk e pas na vret. Shared mode, ah, okay, normal mode, që për shembull normal mode këka. Okay. Atëherë, të këqyrëm kjo share mode. Crazy mode. Fitova kryesori one. Kryesorja fitova, bro. Crazy mode 80 euro janë pyetje. Unë e kesh të lut me fitu skina, po së ka darë skina me fitu hiq. Ah, ke tjera, qa i skini. Qyre njëjtë i kina senet me qëta. Jackpot. Kejt njëjtë kjo, qa të më thonë, 4 euro. Jackpot paket paska. What the fuck, bro? Shumë interesant, ha? 25 euro. Na kemi dalë çmimet e njëjta, bro. Una? Kështu blu. Unë ftova. Jo, upa. 28 euro i ka fitu, bro. 28 euro, bro. Battles. Oj, ina qëto, ina. U kom i nalt, u kom dasht me i poshtë, u dasht me i poshtë, për qëtë 61 euro njerëz jam pyetja, shumë për pare kam hu, bro. Qa ka ndodhur shtu me jetë? Qa janë këto battle case, po të kanë ketë, o burr. Crazy mode çuna. Do të skina mas pak të me fitua. U, jemi ngul fort, a? Një, një, 58, 0.4. I, shit. 24% chance, qa kjo 24%? E fitua. A, i hubët çantët qëte. I hubët çantët, më blek. Si ra që ajo nalt. Shumë pak, 66 euro. Shumë pak, jackpot. A, e hangër. E hangër pasharë. Shumë këto botat po fitoj kanë sene, të forta. Që edhe kjo kanë të fitu. Uuu, që i ka ra. Shko po? Qa të shpejt u krya? Se këqyre e qaj ra? Bo, diçka nuk e di qa bo. Shkujt mos fitos hina se hupme. Jackpoti 185 euro, qa kjo kështu? Oh, shit e hangrëm. Oh, shit e hangrëm quna. 47, 131. Oj, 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 oj. Kush o kjo? Qëre mara i fitoj 121 euro, a? Shka i të folu, bro? Këto fitun. So është normale, bro. Crazy mode, po s'po bëjka crazy mode me lujtë, bro. Po të kanë ke, po të kanë. 108 euro, kemi ko, kisha hinë qëto. Hajde be, hinë bre qëto, nëse ba blok se ko me të mujtë, ko me të shpostu kejt. Ja, ko me të shpostu pa blok. Hajde nise pa blok. Nise. Ta shohim se çka bo 2 vs 2 jemi standard mode. Lin Green Russian Hacker. Tek qirën se qa po bod pa blok. Come on, come on. A do me nis kja veri apo do lone? Hini njoni. Ajde. 108 euro çuna, si mos ta fitojmë edhe qëto. Oh shit. Katastrofë është 6, 6, 6, 6, 6. Qanë këto paketa u burë ka 6 euro. 4 euro i jep skin. Shumë 18, 16 runda ka kanë ama 10 here 6, 60 66, 24, 60, 84. Po valla qëto. O mos. Ah, shit. Shit o burr. Patëm shansën o burr me fitu diçka të mirë të hajrit. Sen s'fitu miq. 9 plus 3, 9, 9 plus 6 jemi. Mirë jemi, ama. Shumë pak pare bro, qa bën mërë njeri me 5 euro? 18 euro. Edhe 7 runda, më 7 runda sikur. Oh, shit, i ka rënë e fort. 7 euro. Këtë jemi baras qëta, që shifet. Po ma katastrofë është puna. Katastrofë është puna. Sa pare që të 8, 9.57. O, inshallah që të morë me na i sken të fort. Pa marrë parasysh a hupëm na, a fitun këta. S'ka pare heq o burr. I, 12.60. Hajde. Është shansa vërtet pa plek. Let's go. Ai, Toy Tiger. Fitum Toy Tiger. Ej, por pak kem të fitu që ata. Qëre 40 euro i fiton s'ken kjo javere. S'po e gare. 11, 11, super është. Të fitu jem, të fitu. Mos. Shpëtum. Shpëtum me rëp të shpis shpëtum. 67 euro, GG. Oh, kemi u pa. Shumë pare kemi. Çuna, shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video, nëse ju ka pëlqyer, like, comment, subscribe, shihemi në video në ardhshëm. Peace.